Do të flasim sot në kuadër të këtij takimi të bonbonit edhe për romanin më të ri të shkrimtares Aimone Sumaj Salihu, i cili mban titullin Klithma e mbretreshës të Utë. Më anë të këtij romani, autoria e tij ka mbritur që të ofrojë një pikëshikim tjetër të figurës së mbretreshës të Utë. Por çfarë fshihet brenda fasheve të këtij romani? Cili është rrëfimi që sjell ai për gjithë lexuesit potencial të vet? Dhe shumë çka tjetër rreth kësaj figure që e ka paraqitur përmes këtij romani, figurës së mbretreshës të Utë, e kuptojmë sot nga biseda në studio, sepse unë me shumë kënaqësi në studion e Bonbonit sot e kam ftuar shkrimtaren Aimone Sumaj Salihu. Mirë se erdhën në studion tonë. Faleminderit që e këto. Mirë se gjeta. Faleminderit. Dua të nisi me një pyetje shumë të drejtë për drejtë që lidhet me këtë roman. Cila është klithma e mbretreshës të Utë? Klithma ka shumë të mbretreshës të Utë, por unë jam mundu të mbërthej me një titull. Kjo është klithma për kohën kur ka jetu dhe ka sundu mbretresha të Utë, për tradhtit që ja kanë bë vendet fqinj Roma dhe Greqia. Pastaj, kjo klithma vazhdojnë edhe sot e kësaj dite, është klithma për disa shkrimtarë, fatkeqësisht vendas dhe të huaj kanë qenë gjithmonë që kanë shkru keq për të Utën, është klithma asaj për me dalë në pahë e vërteta për këtë figurë, ikonë antike e të parëve tonë. Cila është kjo e vërtet për mbretreshën të Utë që e sjellë për mes këti romani? Unë e kam sjellë të Utën si tërsi, me tërë tërsin e jetës sësaj, është e vërteta ashtu si e një bota më dëruar, ashtu si e njohim ne, ashtu si duhet të njohin generatat në vazhdim. Është klithma asaj për t'ja zhveshur masken e pirates, asaj dhe i lirëve të parëve tanë, cilët i kanë etiketu qëllimisht, fillimisht shkrimtarët e antikës grek, e pastaj duke vazhduar me generata. Dua të di qka ju ka shtyr juve që t'i rekeni gjithë kësaj pune për të sjell një roman që i kushtohet ekskluzivisht një figure ka shtrënësishme historike për shqiptarët? Pasioni im për mbretreshën të Utë ka zanafillën qysh heret kur kam dëgju për hert parë për iliret dhe ilirin për rënjët tona. Qysh atër mbretreshën të Utë kam përjetu si diqka të magjishme dhe mahnitshme, dhe për mua qysh atë kohë ajo ka simbolizu gjitha femrat shqiptare. Bajnë mend se nuk jam mjaftu asë një herë me dhënat që atë kohë na kanë ofru tekstet mësimore. Kështu që me kalimin e kohës, unë jam vu me gjërmu dhe me gjetë shkrime ma shumë për këtë figurë. Fatkeqësisht nuk kam gjetë asë një dokumentacion të lënë nga iliret. Ishin ato vitet 90-a, kur unë e ka mund me pas vetëm shkrime të autorve grek dhe romak, antik. Shkrimet e tyne flitet me një antipati për iliret dhe ilirin, ndërte tjera ata i quajnë pirat dhe barbar. Bajnë menë se kjo një farë mënyre e patvra andrëntime për mbretreshën të Utë, nga që në atë botë, mendja ime prej adoleshentje nuk e precepton të dotë strabizmin etnopolitik të popive të Balkanit. Por që nuk e shuajti ëndrën tënde për të paraqitur figuren e vërtet? Kjo më dihmoj për me paraqit figuren e mbretreshës të Utë, të vërtet, ashtu si një bota moderuar, më dihmoj migrimi im në Evropë, ku pata rastin të kem në duar literatur të alpanologëve, etnologëve, filologëve, arkeologëve, historianëve, evropian dhe botëror. Bajnë menë që lexova alpanologun George Hahn me veprën e tij Albanische Studien, i cili ndër të parët paraqet tezën se shqiptarët janë autoktonë. Duke rënë kontakt me literaturë ndryshme, kërshëria ime sa vinë të rritej. Pasta ishte dhe qysha atëherë vendosa që një nga projekte të mija pa tjetër duhe t'ja kushtoj asaj kohë.
do të thotë që prej atëherë e kishe mendjen që një ditë të prezantosh diçka, një dokument të rëndësishëm që prezanton një anë tjetër të mbretëreshës të UD. Gjithsesi, një dokument që i nevojitet Kosovës, që duhet me pas Kosova në për bibliotekat saj, qysh atëherë vendosa, por derisa po hamendësha nëse isha koha e durë, nëse kisha të mjaftush me fakte historike për të filluar me këtë projekt, pa ta fatin ta kem në duar edhe veprën e filologut nga Roma, veprën tatë parlava albaneze, Giuseppe Capatano, e ka shkru, thoti flisë të Shqip. Ta sqaroj që thoti konsiderohet si përëndi egjiptianëve të vjetër, nga që thoti ka qenë dhe themelus i alfabetit fonetik, i hieroglifeve të egjiptianëve të vjetër, ata e konsiderojnë si përëndi tyre. Mirë po, zotri Giuseppe Capatano sqaron se a ishte shqiptar dhe gjatë themelimit të ti alfabeti fonetik, a është bazuar në gjuhën e vetë, gjuhën Shqipe. Zotri Giuseppe këtë vepër e ka shkruar me ulumtim të 40 vjeqarë të ti, dhe ndërte të tjera thot se thoti ishte themelus i shkencës antike, a i dhe djetar tjirë flisnin Shqip. Atëherë të une kërshëria për të mësuar dhe krenaria ime u rrit atë shumë, sa unë vendosë atë shumë të ku bazu edhe në disa romane tjera, në disa shkrime, e pash nevojshme sa ma shpejt që duhet t'i bojmë diçkan në këtë drejtim. Ta thëmë të drejtën, nuk isha besuar që bota, Evropa, ka shkru atë shumë për ne. Në anën tjetër isha dëshpruar se nësë kishim bo asë gjanë këtë drejtim. Në pranonim gjithë shka që kanë avinte nga fqinjet, të cilët qitha gjanat që i kanë... Që kanë shuar për ne në basë interesave të veta, sigurisht. Sigurisht. Kështu që vendosa duke lexu u thellova aq shumë sa e parë se ulumtimi për të parë tani ishte si një udhtim në gjithësi që asnjëherë nuk i vinte fundi. Me që mu nga cëmënte ma shumë figura mbretëreshës të UD, atëherë u kufizova në shekullin 3 para erës së re, atëherë kur ishte edhe koha e mbretëreshës të UD. Shumë sfida në për cilat ke kaluar deri në grumbullimin, do shta dhe bindjen personale dhe shpirtrore, do të thoja që njësësh një rëfim të një volumit të til, do të thoja, dhe të sjellësh diçka për një figur të rëndësishme historike e kombëtare të popullit tonë, shqiptar, por romani është vlerësuar lartë. Në anën tjetër është kërkuar shumë edhe në panajirin e librit në Tiranë. Po, ka qenë promovimi është bërë atje në panajirin e librit në Tiranë. Promovimin e ka organizuar shtëpia botuese Toena, e cila dhe ka nxjerrë këtë libër. Gjithçka ka qenë mirë, libri është mirë pritë shumë, interesimi ka qenë mjafti madhë, blenë ceket se interesimi ka qenë nga lecusit e të gjitha grupë moshave për këtë libër. Ndalemi pak edhe tek komentet, ka pas shumë kritika në veçanti pozitive, por cilat janë ato komentet kryesore që vazhdojnë me ju si lashtu dhe përmendje, por faktin që kanë qenë të mira dhe do të janë meritore për një punë që ke bërë. Më shumë tim kanë uru për guximin që kam pas me ofru kësaj figure, se si pas gjithve ka qenë mjaft e vështirë, por kjo ka qenë ëndra ime dhe kam realizu. Romani në dukje në parim është një roman klasik, i ndarë në kapituj, në 31 kapituj, por teksti nuk është klasik. Do me thonë, në këtë roman që i kushtohet figurës mbretëreshës të UD, kam arrit që mbretëreshën të UD ta sjell me përmasat të plota të jetës së saj, në parim me një rrëfim kronologjik, por fraza moderne.
këtu gërshëtohen bukur elementet letrare me ato estetike të sjella përmes ngjarjeve që ti i ke mbledh nga miti, gojdhëna, historia dhe dokumentacion të tjerë që ti ke shëtit shumë vende për të mbledhur për këtë libër, për këtë roman. Besoj një punë me shumë mund. Sa ka marrë konkretisht kohë juve këtë libër për të shkruar? Këtë libër, komponu në këtë libër 3 vjetë, pa përmendur atë kohën para prakë edhe shfletimin e literaturës, arkeologëve, etnologëve, filologëve, kam punu mjaftë. Kur kam fillu me shkru romanin, kam vrejtë se me që letërsia është një komunikim shpirtëror, kam vrejtë se mungon edhe diçka, kam fillu prapë me ulumtu për trashëgimin shpirtërore tani të lirëve. Ndërta kam gjetë diçka të Qabej, Skymni, kam dua ta cek një citat të Skymnit, kur thotë se iliret ishin popuj me plot virtyte, ata i besonin Perëndit dhe ishin të drejtë. Kam hulumtuar shumë deri sa kum qenë e bindun dhe deri sa i kum hap rrugë imaginatës sime që të krijoj situata konflikteve në kohë dhe hapsirë. Dhe pritni që ky roman në një mënyrë të ndryshoj qasin e të mënduarit, qasin e të shkruarit për mbretreshën të ujtë. Ky roman është shumë pak, vetëm një piknisje që ka ne duhet bëjmë këtë drejtim, duke marë parasysh se mbretresha të ujtë është figur e par antike, si mbretresh antike që ka shkëlqyr me heroizmin, stoizmin, ashtu si e njohin bota. Vlen të përmendet këtu që pas të ujtës do të vinë edhe shumë mbretresha tjera, Kleopatra, për të cilat janë shkru me mija, libra, janë bo dhe filma, synimi imi në të ardhmen është vetëm e kam në përfundime si për skenarin e këti. Ky roman do të bëhet edhe film. Gjatë që besoj që të ta kishë prezentu shumë mirë Kosovën edhe do të kishërim të regu se është kuha kur ne vetë duhet të angrisim zonin të reguemi kush jemi. Bota po në amburë, nasë po bojmë asë gjo, vetëm po presim. Dhe ne sigurisht që do të përcjellim edhe të tjera punë që do t'i bësh për përgatitjen e projektit të ri filmik, i cili do të bazohet në rëfimin e romanit. Këtu në këtë roman, mbretreshën, do me thonë, është romani figurës e mbretreshës. Mbretreshën të ujtë e sjelli në përmasat të plota, si një mbretreshë, si një heroinë, në përmasat të plota si një grua, në përmasat plota si një dashnore, si një ëndër që më shkujt kishin për të. E ka shumë qka, besoj që mund të gjejmë brenda këti romani, ata që ndosha tashmo e kanë shtëpit e veta, e të tjerët që mund të kjenë, ku mund të gjejmë për të vlerë këtë roman? Tash për tash, ky roman gjendet vetëm në Shqipëri, atje ku është bërë edhe promovimi. Kur do të bëhet promovimi në Prishtinë? Promovimi në Prishtinë do të bëhet në fillim të muajt vjetor, kjo është organizume nga Shpia Botuse Toena, dhe pas promovimit do të kemi edhe në Prishtinë. Ishte kënaqësi me ju pas studio, faleminderit. Faleminderit juve.